fjallën e ka zëmës kryeministri dhe ministri punëve të jashtme, zotit Haqi. Faleminderit të ndëruar kryeministër, të ndëruar zëmës kryeministër, të ndëruar ministra, kabinet qeveritar. Shpresojmë që në mënyrë të koordinuar me partnerët ndërkombëtar të aplikojmë në tremëjoshin e parë të vitit të ardhshëm. Duam besojmë që aplikimi ynë nuk do të ngjall ndonjë debat të panevojshëm në Këshillin e Evropës, natyrisht se është një procedurë paksa e gjatë. Me zonjë Mogherini, komisionerin Han dhe sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, ju ka bashkangjitur takimeve dhe ministri integrimi zotëri Çollaku, ku kemi diskutuar, po kemi vazhduar se diskutuar çështjen për domosdoshmërinë për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës, gjithashtu edhe zotimin tonë për kryen e gjitha obligimeve që kërkusht mos ketë asnjë arsyetim për refuzim për nënshkrimin e marrëveshjes për stabilizim asociim në 6 muajshin e parë të vitit të ardhshëm. Besoj që ne do të kryejmë obligimet tona dhe do të ketë një unitet plot edhe në Bruksel sa për këtyre dy proceseve. Kemi diskutuar sa për këtë vazhdimit të dialogut në nivel të lartë politik, për çka nga jo që tani më është konfirmuar dhe kryeministrit Mustafa, me siguri se do të ndodhë vazhdimi dialogut në fillim të shkurtit në nivel kryeministrash me ekipet e tyre. Nërsa me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, zotin Stoltenberg, është diskutuar shkurtazi për nevojën e nxjerrjes e legislacionit nevojshëm apo vendimin nga kuvendi Kosovës për formimin e forcës armatosur të Kosovës si forcë re, multietnike, e organizuar, trajnuar dhe ndihmuar e këshilluar prej NATO-s,